Sot që djeli u riçfaq sërish në Shqipëri, u çfaq dhe Edi Rama. Në ditët shumë të rënda të përmbytjeve, ku të gjithë qytetarët nga veriu në jug të Shqipërisë ishin mbërthyer në darën e kësaj fatkeqësie natyrore, e cila ende nuk ka kaluar, nuk është kapërcyer, Edi Rama u zhduk dhe strukturat e tij shtetërore, qoftë dhe për sy e faqe, u vu në lëvizje vetëm mbas kërkesës insistuese të opozitës, pas kërkesave dhe thirrjeve të bëra dhe nga kjo foltore, pas kërkesave dhe të rregjës vëmendjes të bërë nga presidenti i Republikës së tjerë, pasi u zhdukën e nuk çfaqishin gjikund. Dhe në pikun e pandemisë e përmbytjeve, ku të gjithë pristin kryeministrin të ndërmerrte veprime dhe të bënte detyrën e tij si kryeministër, ju pat shohën me trastën me vakcina klandestine të panjohura të paditura nga erdhën dhe sot e kësaj dite, që një operacionet më të dyshimta e më të pasigurta të ndërmarra ndonjëherë, për dy ditë rresht një kryeministri që u ngul para medjave vetëm e vetëm që të hiqte vëmendjen nga përmbytjet nga ky hall i madh. Shqiptarët përfundimisht e kanë shumë qartë që në rast se ka një fatkeqësi natyrore siç është tërmeti, nuk kanë kryeministër, nuk kanë struktura. Ju i kujtoni që nuk kishin asgjën për të identifikuar viktimat dhe as mjetet më domosdoshme, deri dhe lopata. Është sigur që ishin në ryrjet e vendeve mike të cilat zgjidhin situatën. Në kulmin e pandemisë, as i mjet mbrojtës, 31 mjek humbën jetën. Mijëra qytetarë nuk marrin dot ndihmën mjekësore. Mijëra të tjerë u zhytën në varfëri sepse asnjë ndihmë qeveria nuk i jep. Tani kemi përmbytje.